Mirëmëngjesit të dashur shikues të televizionit Gurmania Channel me mua Blerta Rexhepi me emisionin Oriental. Sot kam e përgatitur një supë kremoze me këpurdha. Përbërësit janë mishpule, këpurdha, gjalp, qumsht, karrot, porre, gjithashtu edhe hudhër, kryp dhe biber. Në fillim ndezim pllakën. Shtojmë pak vaj, derisa të ngrohet vaji. Ne presim prazët, ose porret. Ftojmë edhe pak gjallë për aromë. Presim porret kështu në fillim në mes. Pastaj ndajmë këtë formë. Së është më rëndësi si prehet, për shkak se kemi me blujt në fund. Është kremoze, kjo supë. Shtojmë për rretë. Pasi të presim për rretë, të shtojmë për rretë. Pas të kemi me shtu hudrën. Shtojmë një dy thelpin hudër. Varsisht nga shia juaj, mundën e mishtu dy thelpin, mundën e edhe një thelpin hudër. Presim copëza shumë të vogla. Ne janë në gati, shtojmë të përrenjet, e lojmë të fërgohen për disa minuta. Mbyllim kapakun. Pasi të fërgohen për rrit, ne shtojmë mishin të për rrit. Edhe mishin ndajmë në copëza të vogla. Shtojmë mishin. Rëzijajmë. Pastaj fëpojmë ujin. E lëjmë të zijen prafërcisht të rinë 10 minuta, të irësa të zijet mishë i pullës. Anën tjetër, përgatisim karotën. Shtojmë vetëm një karotë. Gjithashtu edhe karotën e lëmë të zihet.
E shtojmë në tenxhere edhe karotën. Ja mbyllim kapakun që të zihet më shpejt. Pastaj këpurdhat ndajmë pjesë të holla. Nuk është edhe shumë rëndësi si ndohen këpurdhat për shkak se edhe këpurdhat bluhen me blindar. Disa i pluhem, disa i lojmë në tenxhere kështu si janë të prera. Shtojmë disa këpurdha. Ja shtojmë edhe pak ujë. Përzijem. Këtë supë mund të përgatitni edhe me lëngët mishit. Mishin që ka dhe pak kockë, kockë lëshon pak kalcium, është shumë e shëndechme. Shtojmë edhe pak kryp. E lëmë të zhjet. Unë i bëj edhe disa këpur dhe gati për dekor. Dhe në tenxhere që kam i fut. Është mirë me qenë edhe me bisht këpurdhra. Ndajmë shumë të holla këpurdhrat. Presim përbërësit në tenxhere të zihen. Ku pas ku e shikojnë. Kja supa do tjetë ngjyrë e qeltë. Ma shumë shkon ka e bardha dhe e gjallë për ta. Muj mishtu edhe erëzën trumës. Kësa i radhës unë nuk i shtova. Ne bujmë nga të vlurje. Ta në është duke e zirë. Presim edhe disa minuta. Për me testu a u zis, prej këtë në përbërzve, mishi merë ko pak ma shumë. E shikoj mishin a u zi. Dhe karota. Mëndaj se është zi. Ndalim pak vlakën. Hedhëm në të në nga të ngjyrja në blindar. Prast janë shumë të shëndechme, ose por, unë i thamë prast, të kush më i thëtë edhe porre, ta janë shumë të shëndechme. Thank you.
Tani i bluaj me blender. Ka një aromë jashtëzakonisht të këndshme. Shtojmë prapë në tenxhere. E lëmë të vloj. Të vloj edhe një 3-4 minuta. Ka nga pak karotë, shifët karotë pak një ngjyrë më të veçantë. Shtojmë edhe pak këpurdra që ne ta kuptojmë se çfarë supë është përbërësit. Ne të vrejëm pak këta që janë këpurdra. Jashtojmë pak qumësht. Qumësht i shtoni aqë sa keni dëshirë ju. Nëse do një pak më të hollë, i shtoni më shumë. Qofse do një pak më e trashme qenë, i shtoni më pak. E lajmë për disa minuta të tëri sa këpur dhe ratë të zihëm. Vezim pak loqën. Ne i bojmë gati pjatën për sërvim. Anash e dekorojmë pak me disa këpurdhra. Disa gjete majtanoz. Po presim edhe pak. Shikoj ma është të kaqme. E ka një erë, një aromë, jashtë dhe ka në është të këndshme. Marim pjatën e supës. Shtojmë supën këto. Hedhëm një gjithë majtanoz për dekor, sipër. Tani është supa e gatshme. Shpresoj që do t'ju pëlqenë, nëse e provoni në shtëpi. Nëse e provoni, ju boftë mirë. Ju përshëndes nga unë Blerta.